Të nderuar televizionistë, këtu në Adrianet. Mirësevjet në emisionin Ditari Durrësit. Në temën e sotme do të cekim një temë kryesisht të veçantë, atë që ka të bëjë me një ngjarje të ndodhur 20 vjet më parë në Ancona. Është takimi i themelimit të forumeve të qyteteve të Adriatikut dhe Jonit, të quajtur edhe ndryshe Forumi i Anconës. Në të kanë marrë pjesë ish kryetari i bashkisë asaj periudhe Arçile Gareja, të cilën e kemi të ftuar sot në studio, së bashku me zotin Shpëtim Kodra, ish shefi marrëdhënieve me jashtë. Zoti Arçile, ju keni qenë pjesëmarrës në themelimin e këtij të forumi, i cili ka patur një impakt të rëndësishëm në zhvillimin e jetës qytetare të qytetet mes Italisë, Shqipërisë, por dhe shteteve tjera të qarkë. Si e keni përjetuar ju si kryetar bashkije këtë ngjarje? Kush ju ftoi? Kush e organizoi? Faktikisht në kuadrin e bijangëzimeve që ka pas bashkia Durrësit, që fillonin nga Monteroni i Leçës, duke u njit Brindizi, Bari, Peskara, San Benedetto, Trieste, Kopere, gjithë në rallë. Në takimin që kemi pas me kryetarin e bashkisë Anconës, një bisedë tavoline, do më thënë të ngrohtë dhe miqësore, lindi ideja e krijimit të një forumi, duke diskutuar për Adriatikun, një det i përbashkët, një histori e lashtë e përbashkët. Të dy po flisim me pasion sepse ishim banor të një rajoni jashtëzakonisht të vjetër, rajonit greko-iliriko-romak, që emeton të kulturë dhe dituri në atë kohë kur bota moderne nuk ekzistonte fare, por që njëkohësisht prodhonte ambicie, intriga, luftra, dhe ideja ishte që këtë det që ka bërë për popujt, ka qenë burimi, jo vetëm burim transporti, por edhe burim ushqimi, edhe burim komunikimi, burim shkëmbimi kulturash, ta kthejmë Adriatikun, ka qenë burim konfliktesh në fund fut, ta kthejmë Adriatikun nga një det konfliktesh në një det paqe, bashkëpunimi dhe prosperiteti. Dhe vëllë ideja lindi në këtë formë, historia është e përbashkët. Pra duke pas një histori të përbashkët, ishte një mundësi bashkëpunimi në fushën e historisë dhe të arkeologjisë. Natyra ishte po thuaj e njëjtë. Të gjithë vëndë me transport, peshkim, turizm. Lindi ideja që ne mund bashkëpunojmë në fushën e marrëdhënieve tregtare, të turizmit. Po, në bisedë e sipër, duke u zhvilluar, lindi fillon fantazia atë të organizojë festivalin e qytetëve të Brekut, Adriatikut dhe Jonit. Por, periudha në cilën e diskutonim ishte një periudhë shumë e nxehtë. Kur bombardimet e NATO-s në Beograd kishin arrit kulmin. Ishte data 9 maj. Dhe si tani më kujtohet, kjo bisedë që po them ishte bërë shumë përpara, po data që u caktu ky takim ishte 9 maj. Dita kur bombardimet e NATO-s kishin arrit kulmin, Kofi Annan në atë kohë udhëheqësi i Kombeve të Bashkuara kishte kërkuar 3 ditë pushim të bombardimeve të NATO-s për i fillim negociatash. Dhe që në mbledhjen e parë të këtij forumi që ishin 7 bashki, na vjen një kërkesë nga ANCI ose Shoqata e Bashkive të Italisë, e cila kërkonte që ne t'i bënim apel NATO-s për pushimin e bombardimeve në mënyrë që t'i ipe i rrugë bisedimeve të Kofi Annan për negociu për paqen. Pra ishe një periudhë shumë e karikuar, jo vetëm me emocione, jo vetëm me pasionin e historisë, por e karikuar me shumë edhe me momentin politik shumë të nxehtë, kur kontradita balkanike dhe inkuizicioni sërb, krahasi popullit kosovar, kishte arritur kulmin. Pra kjo ishe klima që ne umblova. Si u trajtu në forum kjo tema e kërkimit 3 ditë e paqe? Tema themelore ishte u diskutu në pikat e statutit, u diskutu në ato
si të modalitetet e formimit, ato grupimet që do të kishte strukturën, si do të kishte kë forumet gjitha. Pra në atë kohën e gatimit, në mbledhjen e parë të formimit, ose të themelimit të këti forumi, ne në vjen nga anë që kjo letrë që thash. Faktikisht, e para që Bashkia Durrësit, që u ngrit dhe kundërshtoi, bile kërkoi që ky forum jo vetëm që të mos kërkonte pushimin e bombardimeve, po intensifikimin e bombardimeve dhe njëkohësisht për Miloševićin të kërkonte që të shpallësh kriminalë lufte. Ka pas një prezencë jashtëzakonisht të madhe të medjave, ka qenë rreth 24 media italiane, ka pas në atë kohë edhe një televizion shqiptar. Kush e ngriti këtë problem? Nga Bashkia Durrësit. Ky problem lindi sepse ne në atë kohë kishim një prezencë jashtëzakonisht të madhe të refugjatëve kosovarë që të tmerruar nga lufta kishin marrë atin dhe kishin lënë tokën e tyre, tokën më këtu në Shqipëri. Personalisht edhe unë dhe shpëtimi kishim marrë kontakt se në atë kohë kujdeseshim që jo vetëm t'ja konë më donim për t'i dhanë strehim dhe ushqim, po që fëmijët mos e ndërprisnin shkollën, të organizonim ato shkollat e vogla, duke aktivizuar shqiptarët kosovarët, kishim... Pra, me organizimin e komunitetit, por një gja ishte evident dhe dhimja shumë e madhe që lezohesh në sytë e këtyre njerëzve, vetëm të prindëve. Por atyre fëmijëve të pafajshëm që të tmerruar nga lufta, shikonin akoma të tremur. Kush e ngrit? Pikërisht këto pasazhe na erdhën para syve në atë kohë dhe i pari u ngrita unë dhe e mora fjalën dhe më kujtohet si tash i them, unë jam kryetari i një bashkie të një shteti të varfër dhe të një qyteti të varfër. Ne nuk jena me mundësi të bashkive italiane. Po megjithatë unë nuk dua që ky forum ta kuriozoj nismën e tij të parë me një iniciativë kaq antihumane. Unë do t'ju ftoj të vini të vizitoni Bashkinë e Durrësit, do t'ju çoj në përkampet ku janë refugjatët kosovarë dhe kur shikoni sytë atyre fëmijëve, do të tmerruar nga lufta, ju do ta kuptoni se çfarë po propozojmë ne sot. Prandaj unë në nderin e këtij forumi, që sapo lind, në aspiratat e këtij forumi që janë krejt të kundërta me këtë apel që bëhet. Se ne po themi ta kthejmë Adriatikun në një det paqe, prosperiteti, zhvillimit, një të ardhmë të përbashkët. Kur atje vriteshin njerëz, kriminali Milošević nuk njifte kufi, hakmare e ka shi popullit pafajshëm të Kosovës, me njerë lindi reakcioni. Dhe më thonë të drejtë pati një solidaritet jashtë zakonshëm. Kujtohet si tash fjalët e një kryetare e bashkisë së Dubrovnikut, e cila tha, unë jam nën, tha, dhe si nën jam kundër bombardimeve. Por, ka rreth 10 vjet, tha, që një kriminal si Miloševiqi nuk po e lë Evropën të qetë. Dhe unë mbështes, tha, bombardimet e NATO-s. U ngrit i tretë kryetari bashkisë së Venecias, dhe me radhë, unanimisht, me përjashtim të Ankonës që i kise paraqitë këte letër në Ançit, u miratu unanimisht propozimi jonë që Milošević shpallësh kriminal lufta dhe mbështetje pa kufi e NATO-s në bombardimet e saj. Pra që në fillim themelimit, ajo ishte një aksion i madh politik? A ishte jo që në fillim themelimit kishte andra të mëdha dhe ngjarje të mëdha. Andrat ishin se çdo të bëhet me Adriatikun. Dhe faktikisht që ishin ëndra të bazuara e tregon edhe fakti që ne sot vazhdimisht flasim për nismën e Adriatikut, e cila funksionon çdo vit nga 7 qytete që ishim në atë kohë. Në kohën e themelimit, sot janë 50 e sa qytete. Dhe kjo është një forum që shëtit çdo qytet që merret me organizimin e tij, ku diskutohen probleme nga më të ndryshmet. Duke filluar ka krijuar infrastrukturën e vend, duke fillu që është ka angazhimi organizativ, po ke lomat e tregtisë, ke organizatat e peshkimit, ke shoqatat e transportit dhe gjithë,
është një mekanizëm shumë i bukur, shumë funksional, shumë njerëzor, i cili, si pas informacioneve që unë kam, ka përthitur dhe mjaft fonde nga komuniteti evropian. Por, mbi gjitha është një mision që vazhdon. Dhe kjo të rego që ne atëherë kishim të drejtë të ndronin, sepse kërkuam një realitet krejtë ndryshe i cili sot për zhvillohet. Tu në studio kemi edhe Zotin Shpëtim. Zotin Shpëtim, ju keni qenë në atë periudhë shef i marrëdhënieve jashtë pranë kësaj bashkisë Durrësit. Si e keni përjetuar ju këtë takim? Shkujtoni më saktë. Është një ngjarje me shumë rëndësi për gjithë pellgun Adriatik Ionian dhe unë do të përqendrohem te karta e Anconës me ato kriteret, vlerat konkrete. Forumi i qyteteve të Adriatikut umblodh 20 vjet më parë me nismën e bashkisë Anconës dhe bashkisë Durrësit. Dhe vendosi kriteret, vlerat, instrumentet e referimit për një angazhim të bashkërënduar dhe të përhershëm të autonomive lokale. Së dyti, paqja është kushti domosdoshëm për cilin do program zhvillimi ekonomik e social u vu në duke për gjithë pellgun e Mesdheut për zonën Adriatikut dhe Jonit. Gjithashtu, kultura adriatike, rrënjët e thella të së cilës i bashkojnë prej mijë vjeçarësh këta popuj në këtë pellg, në dy brigjet, ka përfaqësuar fillim instrumentin me cilin është dialoguar dhe më pas mjetin me cilin janë zhvilluar e pasuruar këto qytete. Demokracia, qarkullimi i lirë i ideve të informacionit, janë vlerat që garantojnë mundësitë e njëjta dhe dinjitetin e të gjithëve, thuhet në kartën e Anconës. Gjithashtu, Evropa, integrimi i saj politik dhe ekonomik, qytetaria e plotë evropiane është objekti drejt të cilit aspirojmë dhe për të cilin veprojmë dhe punojmë. Përveç këtyre pikave të që Europa i ka në linjën e vetë të hershme, që në kohën e revolucionit francez, çfarë ishte më çfarë strukturash u krijuan që Durrësi përfitonte konkretisht? U vu në duke që bashkëpunimi dhe ndërshkëmbimi të jetë në korridorin veri-jug edhe lindje perëndim si një kusht i nevojshëm për përparimin ekonomik të Bashkimit Evropian dhe për ndërtimin e kësaj situate paqeje. Njohja e ndërsjellët nëpërmjet binjakëzimeve, ky është mjeti kryesor, dhe ky mjet do të lejonte të kapërceheshin ato shfaqjet e skajshme të nacionalizmit, të ndasive fetare etj. Dhe u theksua nevoja për ruajtjen e ambientit dhe për studimin e mundësive që kjo mushkëri ekologjike, siç është Adriatiku, të ruhet, të mbahet pastër dhe të ruhen edhe jetët njerëzore. Gjithashtu edhe mjetet e lundrimit. U drejtoi forumi dhe një thirrje gjithë qeverive kombëtare, të atyne bashkive që bënin pjesë, për të bashkërënduar dhe për të krijuar, domethënë, qendra studimi ku të bashkërëndonin veprimet, ato mendimet, projektet, dhomat e tregtisë, shoqatat e sipërmarrësve, shërbimeve, kulturës, sportit dhe turizmit. Dhe kjo kartë e Anconës u miratua një zëri. Ky organizim tashti dhe ky institucionalizim me objektiva shumë të sakta dhe të qarta vjen mas binjakëzimeve që përmendi dhe zoti Gorrea me shumë qytete. Por të fokusuar ke Bashkia e Barit dhe Anconës, me cilat lidhen këto dy koncepte që disa herë i ka theksu zoti Gorrea, konceptin e korridorit veri-jug dhe konceptin e korridorit 8. Dy koncepte që nuk përjashtojnë njëri tjetrin, po përkundrazi
u theksua që të dyja korridoret janë korridori 8 është ai që ecën në gjurmët e vijës Egnatia, rrugës Egnatia. Dhe korridori veri jug janë gjitha qytetet në dy brigjet, siç tha dhe zoti Gorreja që në mënyrë të alternuar domthonë bëhen këto aktivitetet çdo vit, kështu ulasi i detyrës për arsye madhore, pastaj mund edhe të mos bëhet ndonjë vit në qytete ndryshme në dy brigjet. Deshet bëjnë një ndërhyrje. Fakti që ishte një propozim i dy anshëm dhe janë Konës dhe Bashkisë së Durrësit dhe sot janë krijuar rreth 56 bashki që marrin pjesë në këtë forum, tregoj që ky forum kishte oksigjen për të jetuar çik në idenë e krijimit të tij. Si e vlerësoi pala italiane propozimin e palës shqiptare ose si bashk propozues për krijimin e këtij të forumit? Si mjaft efikas, si mjaft nevojshëm dhe domosdoshëm për zhvillimin, për progresimin e të gjitha bashkive pjesëmarrëse. Dhe secila jep atë ndihmën e vet, sepse secila ka kulturën, traditat, zhvillimin e vet, dhe këtu të shti shmangen edhe prapambetjet, shmangen edhe ato diversitetet e negative, shmangen barrierat që pengojnë bashkëpunimin e përgjithshëm. Kështu që në këtë kuptim ishte mjaft efikas. Zoti Gorreja, si ishte marrëdhënia tuaj përpara me kryetarin e bashkisë? Jo, do të përcaktoj diçka që kjo shpëtimit, do në ato që i shprehu mjaft qartë shpëtimi. Më njerë, do më thonë që një gja, që një mrekulli e vërtet që nuk pati vetëm një diskutim, si të thush, akademik, protokollar, për statutin, për idet, për këto gjëra. Po kalu më njëherë në një protokoll bashkëpunimi Bashkia Durrësit me Bashkinë e Ankonës, i cili konsiston të ku punojës dhe Bashkisë Durrësit do specializohen në administratën e Ankonës, duke fillu që ka në pusit e gjendje civile, zyra urbanistike, shërbime dhe gjitha me radhë. Ose Bashkia Ankonës ndimonte me atresatur dhe pajisje makineri ndërmarjen komunalit pastrim gjelbrimit qytetit Durrësit. Dhe me njerë fillu një sodhën në gjërat e veta. Me njerë, në kujtojtë të tari specialist tonë të urbanistikës, shku në jetën një mujë për në bashkisë Ankonës për të specializuar, kështu ndodhe dhe me tjerë. Dhe, duke qenë se ishim në një ngarkes si të thuash të jash zakonshme, Shqipëria ishën prezencën e refugjatëve kosovarë në çdo plam të teritorit saj, Bashkia Ankonës më njëherë filloj aksionin për grumullimin dhe sjelljen e ndimave humanitare pranë Bashkisë Durrësit për t'i quar në kampet e refugjatëve kosovarë. Më kujtohet që tani vetëm medikamente mjekësore kanë arritur $300,000 të shoqëruar nga i delegacioni Bashkisë Ankonës që ishte me në krye sekretarin e forumit, të madhin Bruno Braveti, i cili nuk jeton më, për ishte njëri me zemër të madhe, po kujtimi ti rënë në çdo qelizë të forumit Ankonës, a i për mua dhe jetë, sa të egzistoj forumit dhe jetë i pavdekshëm. Po ashtu kemi edhe Lucho Albergon, shefin e kabinetit bashkisë Barit, ishin dy kolos që ishin të pajisur me një dashuri speciale, shumë të madhe për shqiptarët, që në atë kohë nofta kishin ato kontradiktat e ambientimit me komunitetin italian, kishim dhe shia tjedhura që kishim lanë, këto nuk ishin vetëm për krasë, për ishin dhe avuketër, të çdo refugjati shqiptarë që kishin nevoj për ndihmën e tyre. Dhe erdhi nën kryetarja e Bashkisë Ankonës, vizituan kampet e kosovarëve, vizituan skemën organizative që ne kishim bo për shpërndarjen e këtyre, dhe në njështë zakonisht të knaqër, dhe bile këtë Bruno Braveti ka bërë një libër të njohësh botën, ku ka një vënd të veçantë dhe për vizitën e ti në Bashkinë e Durrësit, ku fletë për refugjatët kosovarë, për kampet, fletë për strukturat e Bashkinë e Durrësit dhe për një gjitha më rafë. Pra konkretisht, filloj një levizje e me një hershme, nuk ishte qingeli. Dhe kjo është ai mekanizmë ose shpirti i këtij forumi që e mban gjallë.
që është konkret, dhe lëviz, është në lëvizje, të asaj që ne themi. Se, këtë fillim u diskutuar shumë ide, për shembull çfarë? Çfarë në lidh? Ne në lidh deti. Po mirë, në qovë se ne nga ana jone Adriatikut e ndotim deti, ndotja nuk shodhe në Itali, ose në qovë se e ndot Italia, nuk vjen dhe këni, qovë se ne masakrojmë gjeneratët e peshkimit, nuk ndikon edhe në peshkimin e Italisë, ose e kundërta. Qovë se ne keq trajtojmë kulturën e përbashkët, sepse, dhe thashtë dhe njërë, është e shpreja famshme në rajoni i vjetër, greko, iliriko, romak, pra ishin shumë gjëra që në bashkoshin. Dhe pjesë, nga se cila nga këto gjërat që në bashkon dhe në interesa dhe në perspektiv, filloj të spontosh dhe të montosh pak nga pak në gjitha vëndet. Pra u kryua i parimi enve komunikuse që në përmjet një komunikimi intensiv të bësh barazimi nivellë. Në këto që përmendet ju, cili ishe roli kryetarit bashkisë Ankonës dhe dashamirësia ti? Ka që ju shpaku dhe më vonë? Unë e kujtoj me shumë nostalgji, a ishte një mik i vërtet, Renato Galeaci, një burë shumë simpatik, elegant, me një maturi të jashtë zakonshme, mjek. Po edhe me dashurit të madhe për shqiptarët, kur erdi vizitoj bashkinë e Durrësit, i bom një pritje speciale, e shëqëru me njoftë me historinë, me arkeologjinë e qumë dhe në muzeu në Krujës, dhe kur iku, që unë e kam përcjell deri këtë era tragedit, ka qenë dhe shpëtimi, tha sot më keni dhanë një leksion të vërtet qytetarie. Unë sot e kuptova kush janë komshit tanë, shqiptarët. A i më vonë nga kryetarë bashkia, vazhdoj eurodeputet, i tilë është edhe sot, po ishte një burë, më të vërtet një burë i madhë, që donë qytetin e ti, po donë të dhe rajonin. Dhe kjo ishte e shpirti lëvizës, ose shpirti uman, ose shpirti fisnik, i kësaj nisme, që unis shumë e vogël me 7 bashki, dhe sot ka marrë dimensione që ka pushtuar komplet Adriatikun dhe jo. Dhe që janë rritje, besoj? Po jo vetëm në rritje, rritët në mendim, në funksione, në projekte, rritët në dimension. Pra, është ajo, si të thush, u fut një koncept i ri, si që ishte koncept i Mesdheut, si që është koncept i Balkanit, si që është koncept i Europës bashkuar, u fut koncept i Adriatikut dhe Jonit. Një koncept më shumë në bashkëpunimin e popujve të rajonit, në bashkëpunimin e vendeve të rajonit, në hapje në mundësirave për shkëmbime intensive dhe për përfitime reciproke. Përtim, shkujtoni me në një gjëtë... Ja, për këtë Bruno Bravetin për shambull, që përmendi Zoti Arqile, në librën e ti Njih Botën dhe Shpirtin e Saj, indjeri Bruno Braveti, ka përshkruar në mënyrë të detajuar historinë, kulturën, traditat, arkeologjinë e gjithë të në vendet të këti pelgu Adriatik. Por, aty shpre dhe prekupimin për të ardhmen e gjithë tyre popujve. Është një njeri që ka udhëtuar shumë dhe gjithmonë është gjendur në popujt deri në Salvadors e në vende tjera ku ka pas përpjekje për liri, përpjekje të njerëzve të lirë. Cili është opinioni i Brunos për forumin e Ankonës? Bruno ishte sekretari i përgjithshëm i forumit. Opinioni në librin që përmendët ju. Shumë aktiv. Çka lënë gjë të veçantë? Dhe megjithëse nuk jeton më. Ke libri. Ke libri. Çka lënë gjë të veçantë për këtë për forumin e Ankonës? Ke libri ky, thash, për gjithë këto popujt, i jep ato gjëra të përbashkëta që i kanë lidhur në një vjeçar, po edhe për Durrësin shpreh një simpati krejt veçantë. Përmend historinë shumë të lashtë të Shqipërisë, të popullit tonë, traditat ilire, në Epirus Novus, të kohës Dioklecianit, Durrësi ishte qendra, ishte kryeqytet. Po ashtu përmend atë bitejën e Cezarit në 48-ën para erës së re në Durrës, me Pompein, dhe përmend komedinë me nemët e Plautit, komedinë e gabimeve të Shakespeare-it që flasin edhe për Durrësin. Dhe atë Katulin, poetin Katuli që e quan Durrësin Taverna e Adriatikut. Kurse lidhur me situatën e emergjencës në Durrës gjatë krizës kosovare, me konsiderata mjaft pozitive për vizionin edhe për idetë të qarta, përmend Zoti Gorrea,
por edhe ata pjestarët e stafit të bashkisë që punuan gjatë saj kohë. Në veçanti, të tre antarët e delegacionit të Ankonës verifikuan konkretisht operacionin e magazinimit dhe çmendarjes së ndihmave që sollën nëpër rajone. Një solidaritet dhe një humanizëm i veçantë ky. Kështu që nga gjitha pikpamjet ky ishte i mjaft i gatshëm për ndihmën. Lidhjet me Ankon Ambienten, me Ankon Ambienten për mjete, po edhe për specializimin e punonjësve të ndërmarrjes zilbrimit që kanë shkuar atje. Edhe për peshkimin edhe për fushat e tjera që i përmendi edhe Zoti Korea. Unë nuk do të lej pa përmendur ka qenë edhe shpirti ideologjik i forumit, ka qenë Konstantin Kalfelis, Kalfelis i cili ishte përgjegjës i shtypit e Europian në Bruxelles. Dhe i ka dhënë një ndihmë të jashtëzakonshme, duke filluar nga statuti deri ke publikimi dhe si thosh fitimi qytetarisë së këtij forumi në të gjitha kancelaritë e Evropës. Ishte me të vërtet një njëri përkushtuar, të dy me brurën ishin si vlezër, si amez në preokupacionin për Adriatikun dhe për Ionin, por për pjesën e puljes dhe këto, është i pazëvendësueshëm dhe i parur e Lucio Albergo, që ishte me të vërtet një ambasador shqiptar në Itali. Më doftë në herë mund të organizojmë një emision apo stafat për Lucio Albergon, po ai nuk meriton të vetëm kaq, meriton të shumë gjëra. Mund të them vetëm një fakt që është i thjeshtë, ai tash i ka vdekur, por gjithë pasurinë e tij e gëzojnë dy vëllezër shqiptarë që i birsoi, dy nga ata që gjetën stre në zemrën e madhe të Lucios. Janë sot ka biznesmen sot që janë këtu në Shqipëri, që s'ja përmen emrin që kanë dalë nga inkubatori i Lucios. Njerëz me emra që kanë dalë nga inkubatori i këtij njeriu, që i donte dhe i mbështesë shqiptarët në zhvillim, se thotë ju jeni popull i zgjuar, nuk është faji juaj që keni ngelë mrapa, ka qenë faji regjimit edhe i mentalitetit komunist. Por është bukur, domethënë të mendosh ja sot mas 20 vjetë është fiks, data 9, me 9, të kujtosh një gjales, jo vetëm ideologike, për dhe funksionale, që lindi ato ditë, ëndrash, po dhe andralash se ishte lufta në Kosovë, së si zhvillohet dhe ka marrë jetë, është gja eksistente. Në 75 vjetorin e vrasjes e Luigi Gracuqit që ka ndodhë pranë bashkisë Barit, me gjitha mundësit u përpoj që të bënd të një organizim përsosur. Dhe ka qenë në bashkinë e Barit u organizu njërë shembullore kjoj aktivitet dhe Lucio ishte protagonist. Me që përmenë organizimet, ka qenë një organizim shumë i madhë. 500 vjetori i zbarkimit të Skënderbeut në Bari. Dhe ka një flamur i madhë nga Shqipëria, i pregatit nga ne, në dhe një flamur e 50 metrë, ju varë në bashkinë e Bari, flamur shqiptar, banda e ushtrisë shqiptare, banda e ushtrisë italiane, të dy bashkë ekzekutuan hymnet e flamurit italisë dhe të Shqipërisë, pastaj të dyja bashkë ekzekutuan hymnin e komunitetit evropian, pastaj u shku u bën homazhe ke vendi ku është vrarë Luigi Gracuqi, patriot i madh shqiptar, por në bashkëpunim me bashkinë e Barit ne kemi vendosur dhe pllakën e Skënderbeut në rrugën Skënderbej, zhvanë Mërtesa, që është pranë fjerat i Levantës në Bari. Pra aktivitetet nuk kanë munguar, pas të e bo e Mërtesa e Sheshit në Tereza, në Fjerat i Levante në kishim pavionin e qytetit të Durësit. Aktivitetet kanë qenë të dendur, po forum i Ankonës ishë një forum pikant dhe shumë kuptim plot, që i bëri njerëzit të rajonit të ndjej vetën shumë ma afer njëri tjetin. Pra, më shumë se gjërat që në ndajt, njerëzit kuptun që kemi gjëra që nga bashkojnë. U bë 20 vjeqë është të meluar.
në vitet që ka dhe kulme, ka dhe rënje, që çdo lloj punët. Çfarë i ka munguar në këto vite që mund të kishe bërë akoma më mirë kë forum? I pari ka munguar Bruno Bravetti që ka ndruar jetë para. Lucio Albergo. Që ishin udhëheqësit ose baballarët shpirtëror të këtij aktiviteti. Sepse çdo gjë lind nga idealizmi. Pastaj gjatë zbatimit hyn pragmatizmi i cili idealizmin e krahasit. Dhe kthehet në mekanizmet e interesave të fitimit. Po gjithsesi ka një lëvizje të ndërsjellë me interesat përbashkëta, me aspiratat përbashkëta, me përfitime dhe pasojat përbashkëta. Zoti Godra, kishte gjë për shtuar? Unë do thoja që ato përpjekje që unë bën në atë kohë, them që duheshin vazhduar. Nuk kam dieni, por them që janë bërë përpjekje. Mendoj që po vazhdojnë, shumë pavarësisht se ne në atë kohë nuk marr për sipër. Po nga kontaktet që unë kam pasur dhe nga pjesëmarrjet që shpeshherë dhe më kanë ftuar, më kujtojnë kështu si themelus, vazhdojnë. Janë më aktive këto kjo punë aty apo më e brisht? Ajo ka dalë këtë dhe volumet e veta. Në bazë të konstruksioni është pa i, infrastruktura është pa jo, po në bazë të mbushjes me generatat që vinë dhe vizin e përbashki, kemi ullje dhe ngritje. Problematika. Kur vjen një generat më përkushtuar, kuptohet që gjërat lëvizin më shpejt. Kur vjen një generat më pragmatist, më fjetër, gjërat vegjetojnë. Po gjithsesi fakti që ka 20 vjet që funksionon, tregon që është një organizëm i shëndetshëm. Ju faleminderit. Biseda ishte mjaft interesante dhe besoj se edhe për të rishikuesit tan do të ketë mjaft interes sepse ka kaluar 20 vite edhe shumë veprimtarit të saj kohë janë zhytur si duket në rrësirën që i shty koha dhe është mirë që herë pas here këto të dalin në dritë pa shkëlqim që kanë pas. Kështu që ju falenderoj në një rast tjetër në një bisedë të dytë mundi përkushtohemi disa aktiviteteve të Italis që ju keni bërë edhe që pak vete i ditë. Faleminderit ju. Faleminderit. Të nderuar të rishikues, Kurna Adrianet, ju falenderojmë se na ndoqët, miropafshim në emisionet e ardhme.